në Reçak. Oj bi, po të kallzoj që qato e di sikur ty që po të shoh, se këtu jem kon. Qe qysh ka në ullë, këta shenë kun civil këtu, se ata shumica pa të ndollë, tani se e ponë që e rrethekoj, po mas shumti, ky ven u kun, nuk e di sikur Prekozi që, që i ka në ullë, që ky ven i Reçakit e kanë doshtën kumin e vetë. Edhe me ushtrie, me shaka po që kanë dhonë edhe bukë edhe i kanë këshyre, sikur si të bodhi, sikur e vlodin që e këshyre. Ka po gjinë që i kanë kallzu, po dhe në Reçak, u që kyja. Shpihuna? Po shpihuna ka posu që kyja, dhe këtu na jemi ku ngatë me shtime, këtu dijet aja, edhe Kur e kanë rretheku, qa ka gjetë që di që ta civil që në konë? Ka dhe ku janë që kyja, po s'ko be farë që kyja që s'ko ata ke civil, krejt i kanë. Unë njeri kum shti pa kryen dhe i më bi. Pa zemre, bre, për zgjodhe e ka prej, ka ta apo ka zënë, a Njëra ka prej vesht, hunën, buzët, mas probi e ka dhirë, zemrën e ka lënë, për unë e ka lënë det, që të nga të në kudrë, duket atje. Krejt që kemi rënit, kotër i mi kënë metë. Kum bo iftar për tham një kushërinit të unë qatë muj ka me shku me hjek se tashit për gjokit qanë të unë të honë. Tha bani iftar du me shku të i Petru, nërë në e kush mirë qërë. Pej sabohit. Si ja ka një, si e ndolë pej duhemit shtimës militar të që në konë. Njëre ka rretheku me ten, ka rrethëm rreth, Edhe i ka qi militarët në dytë natës mund tepër kënina ka homoli mos me ikë. Pej gjosh që ja ka nisë tek të erthin kotër të akshumi që kanë qitë panol ti më kun krejt. A vetë më qatë ditë ma kanë kodë vetë shpinë tame. Se e kanë gjetë një hollë të shku për pjetë, i kanë thonë ku janë që kjo, oj birë dhe s'ko që kjo kërkush. E kanë marrë, e kanë mytë, pse s'po kallxon, edhe sot a ditë nuk e dim ku. E kanë hup. 60 vjet holla. Edhe sot nuk i intereson se njëri kojnë e 1700 panol nëna të i lypë fëmijën e vet, po intereson me bo dallavere, Si pe shini vetë ju të rritë. Po, që e orë pej Petruvës i norë dy traktura. Non, sa oti, ja kemi nisë me qibe, dhe të shenë qibe, tu, ka, katër vjetë i kemi ko dy anej, dy knina, se po më thët ai kusherini, këta nuk i din qysh janë se ka pos ka dy për një shpi e tre, Rritin xhami reniti, na i bojmë. E i kanë pru te një të notës e kemi renit. Krejt, në xhami, 50 e diçka e në kunë, e kotëm duket. E kemi renit e imi orë shpi, se Ramazan o kunë. Kemi unë së fërë. Mu nuk po dim se sha bo. I renëtëm që aty, së bo të ri det, veç kur enën me furë që morën një qunë prishtë. Sër? Sër. Ma, jo, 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 në xhami i kanë morë. E i qunë, kur i qunë atje? Mas 29 dite na thirrën. Mi morë apet. Se s'un ja bajke venin se i gjetë vëkiri. Se mos i shkun vëkiri ata i ki shkollë, i ki shku në rëvina. Kur shkun, tetë milic kënina, tetë anina, se të se ditë që na që shkun, shë e kemi posë aty, Mu, për fotin e kam sikur sot që më thoti, tha ty do më të vetë. Tha që është dhe një me morë ta që një orë. Aj. Shkau. Jo shkau, pa i, i këfurit. A shki, tetë këne, tetë kënina aty. Se u të qënë më s'kim nëj sen, edhe pja qisëm nëj bukë më nëj sen. Thot bashkë me ty. Tha pse me mu? Thash na jem civil, na e ka myt, i kemi qu në xhami, i ka ardh i ka marrë apet, ty të thet p'i lëshoj, del në udhë na e në ullë apet, o si kanë pos ato mu të kështu. Kur e ka një që i kom thonë kështu veç i lëshum në ta shkit e poshtë. Se ditën shapi thamë. E mirë, tha. Edhe atëherë një orë me të furët e kemi pru, e kemi varrus në Reçak.